Qa ka bo vaki? Mos i mërzitë e Sadri? Jo, atë po kaloj shumë mirë, si me konë n'shpi tem. Muj vlla, duhet leja jote për një farë pune. Falë more. Më duhet me shku me hi m'shef në shpi Gjaferit. Mos t'ka me gjo me rëndësi aty. Ka tash ke farë pune. Po dyshoj që aty ka diçka me rëndësi, që mundet me na nimu për punën e bacit Bek. Pa ata kanë vra more. Ati edhe esht aty kanë kolë dej tash. Jo besa nuk dihet hala sakta e kam vra. Ama dhe në kohë se e kam vra për një me, ai do të me ditë për çka u vra. Për fjalë të gojna u vra. Mire ka baci Mehmet. Ai njeri nuk u vra veç për bodihava. Veç pse ju ka tek dikuj me vra dhe po dal pe vraj. Ai e ka pengu dikan. Edhe u dash me hik pi juve. Ose tjetra, ka mundësi që është gjallë. Nuk e kam vra hiq. Ti ke nejtë ku gjeni kohë te Gjaferi. Që të ronë men tash ke punë. O baci Mehmet po dyshan. U ardh atje në notë dhe Sadria edhe ka fol me mu. E pron kuft puna kështu dalin. Jo veç lejen teme, po edhe nihmen teme ki gjithmonë. Për me bo gjithë shka për me zbardh punën e babës Malit. Veç du të me pas kujdes. Mos me bo naj gabim se mas nej mundet me na dal puna këgja keq. Vllau jam i miri. Të paqa gjithmonë.